Instagrami përçan familjen e Luizit me Kiarën, veprimi fundit i moderatores vullos gjithçka. Prej kohësh Instagrami Luiz Elit është kthyer në tem diskutimi, pasi po arrinte 700.000 ndjekës, ai u mbyll papritur nga motra e tij dhe me saj dhe televizionit nisi lufta. Pak ditë më vonë televizioni publikoi një video të Luizit nga shtëpia më famshme në Shqipëri ku shprehej se për imazhin e tij do të kujdese tashmë televizioni dhe dha urdhër të mbyllën llogaritë në emër të tij. Gjithashtu edhe GoFundMe që po mbliste të ardhurat në emrin e tij. Por ditën e djeshme Kiara Tito ka hapur një llogari Instagrami në emër të Luizit ku sipas saj kjo është porosie dhënë nga vetë këngëtari. Llogaria e Luizit në Instagram arriti mbi 100.000 followers për një orë, por duket se kjo ka sjell përçarje te Kiara Tito dhe familjarët e Luizit. Në Instagramin tashmë zyrtar të Luizit nuk ndiqet motra e tij e cila menaxhonte llogarinë e tij të parë. Ka qenë edhe kunati i këngëtarit i cili ka bërë thirrje ndjekësve që të mos e ndjekin profilin e hapur në emër të Luizit deri në daljen e tij nga shtëpia VIP. Me sa duket, ky Big Brother përveç karrierës do të ketë një ndikim të madh edhe në jetën private të këngëtarit.